Përshëndetje. Hi. Ja ku jemi sërish në një challenge tjetër, sërish të kërkuar nga ju. Dhe me sa pam në për komente, ishte shumë shpesh ky komenti pse nuk bëni një sfidë ku të kaloni gjithë ditën ose më saktë 24 orë në makinë me motrën, dhe ti motra nuk e ke idenë, por ne nuk do dalim fare nga makina. Në qofë se do pim diçka, në qofë se do ham diçka, në qofë se duham të shkojmë diku, vetëm nga makina kemi të drejtë ose maksimumi të hapim pak xhamin, nuk duhet të dalim fare. Jemi afër Hotel Perlës dhe tani do të porosisim diçka, normalisht që nuk do dalim nga makina, do porosisim duke hapur vetëm xhamin e makinës dhe do t'i themi kamarierit të na i sjellë këtu me tabaka pijet. Kështu që nuk e di çfarë do marrim, çfarë do marrim çaj. Tani s'na ngjelë gjë tjetër, vetëm se kur të na vi çaj, t'ja u tregom dhe ju. Mëngjesi. Çka kemi? Mirë? Dy çaj? Po. Po dy. Mund të na japësh me gjithë tabaka? Po tjetër. Faleminderit. Do mos i mbjellim me këtë. Do t'i bijem buries kur të mbaroj. Okay, faleminderit, a? Ha, më trasi të duket. Ajde, jetë, ajde. Jam me sigur. Si që me motra nga Zvica, be që kjetë. Se nga lave të bej punë të shpis, bej buk, bej gjellë, meru me fmion, qo fmion, meru fmion. Ajde, kjo është jetë. Okej, okay, ta lem këtu. Ska dhe biskota, ma se vdi që të kanë grenë që ndihë mutër. Do me thënë, në gjezi jonë, do jetë në makinë, qaj me biskota. Edhe me mjaltë, eh? Shikojnë qikë. Edhe me mjaltë. Samir, ja. Kjo të regojnë pak, ja, ve mjalti. Pa, boronice kjo. Çaj boronice, ja. Ne thjesht porositëm dy çaj. Se mos na përvëlosh me se është nxehtë. Në fakt do përvëloj mu se mua do më bjerë këtu. A, që në kërë që thashtë se ishte me kërë. Unë nuk kam valin ta se përvëlojsh ti, kam asën përvëlojt makina, me dhe se ndilë. A, okej, okay, thashtë e kshalën e motrës ti. Po, qarë dhe gjej ty? Këtu do më gjelit shenjë. Ti lash, e vëdhën të larë. Të fut më tre lavatrice, si të shë kushe e voglaj, fut më tre lavatrice të laj. Jo, më të laj, jo, nuk dua. Pse më bëje kur isha e vogël këshu? Presion. Në fakt më frikson. Dëgjoj, motra kam dëgjuar. Pastaj më thoshte të kemi gjetur në plerë. Ah, po kjo, këta dëgjoj. Këta ja thon të gjithë motrat ose vëllezërit e mëdhenj, një fëmijë më të vogël. Unë kam lexuar në atë, edhe thjesht ishte një faqe që është për këta, për brezin e vitër. Thjesht kush është nga ata dhe ishte që e ka thënë një herë në jetën e vet këtë. Po, edhe mua më ka dalë kjo. Kur ndeshta me këtë dhe po ikme çrodit kemi qetën plera në vezit më. Edhe unë si çaja. Plera, më lini koment në qoftë se keni një eksperiencë të tillë me motra ose të vëllezërit më të mëdhenj. Në qoftë se ju kanë thënë dhe ju kështu si kjo motra ime. Më sa herë duhet ta tundum këtë tash që të lëshoj kjo. Po ti mos e tund me motra lere pak, kështu ndërkohë mua vet. Po mirë, okay. Ha, hyri dhe kjo brenda. Kush? Po kush ja kjo? Kaqje. Unë ndërko do e bëk të biskotën me qaj, ta zbutin pak. Motra kanë të vezi, po mua më rridin undët. Në falje. Ekso. Me ku shëqirë, apo vetë me mjaltë? Po kemi mjaltë një dhe shëqirë, thot. Këta të zvicës, da shkanë edhe shëqirë dhe mjaltë. Po ku ke parti që da kulore dhe shokolat? Hajde, motër, hajde. Do me tha ne po pim shëndeshëm sepse ky çaj është vetëm me mjaltë dhe jo me sheqer. Ne po ku ta gjeta shi un pas nesër gjejmë këtë ta kuat. Në mamua. As më trajë vogël për këto punë. Si ta hapi këtë? Duhet këtu ku thot topën. Këtë duhet ta shumë lukë, ku e ka. Se kujton kjo se zdi unë që ta shtrytë këtë. Ja, shikoni këtu si e shtrytë unë këtë tani. Po lere dhe pak duhet ta lësh 8 minuta. 8 minuta? Që ta nxjerri fare. Po duroj unë të... E, ato t'i hedh këtë dhe sa tash. Ja, unë e kam lënë këtu. Okej. Okay. Ja, do të hedh. Ndërkohë, dua t'ju them që për drejk, mbase do telefonoj ndo një shoqe, dhe do t'i themi që të na marrë diçka, akoma se kemi menduar, do ta mendojmë. Është një gjë që nuk jemi në kushte që mund të marrim çfarë të duam, për shembull, diçka me lutje. Si janë ata që janë aty, më jemi brenda. Më jemi brenda, se do të jashtë. Të grisin ata. Edhe duhet ju them që nuk është që jemi në kushtet që ne mund të marrim diçka që për shembull diçka që ahet me lugë, ndonjë gjë. Po kush e ke këtë ide me mçafsh? E kam gjetur dhe ne do t'i respektoj. A më po e gjetë këtë ide? Pse s'e pëlqen? Kjo do në ide sa e zgjua nga gjumi. Motra, ti nuk e ke idenë që ne do flem te në makinë. Po çupën. Çupën do ta marrim ta mbajmë këtu mbrapa. Çfarë thotë kjo? Do ta marrim dhe çupën, do marrim me batanie dhe do flem. Po batanie ti marrin shpistan dhe të shpistime me vjen gjuna mua.
Po marrë shpistime, hajt vare. Qa të duash ti marim, mjafton që ne të rim këtu ngrotkë ngrotkë. Në fakt, nuk është një sfit që mu të bëhet shumë leht tani në dimër, pra ndaj quhet një challenge shumë i vështirë. Sepse ngrotkë, do hapi ma të është kjo koha e ftohtë që po t'ishte e verë do e këshim më kollaj me kanat tjere, do ishim freskët. Po tani në dimër, s'ka që do hapim të ngrotin edhe. Është dhe ben. Mirë, ne po vazhdojmë të pim çaj. Dhe ka nafta, kanë të rezime më të. Ne do vazhdojmë të pim çaj, ne dhe do shihemi prap, pak më vonë, basa do bëj pak make-up këtu në makinë, se të sot gjithë ditën këtu çfarë do bëjmë? Do bëjmë make-up, do hamë, do pim, do pim. I bie rrotka, merë dhe shpinë edhe ite. Elin aty për balë shpinë edhe i merë të rrëma shpinë. Do t'i merë shpinë rrotka. Hajde, motër, hajde. Do bëjmë make-up në makinë, thot. Oke, okay, atër shihemi pak më vonë. Këzuar. Këzuar. Jemi duke pirë çajin, po shikoni sa shion të kjo koha shi me tjelë. E shumë këndshëm dhe kjo zhurma e shiut që bie në xhama. Shumë romantike. Shumë romantike, një mëngjes romantik. Shpresojmë që pak më vonë të na dalë të dielli, por neve nuk na intereson se ne në makinë jemi. Të hapë qik muzik tani motra, se nuk shtyjet shu gjithë ditën. Hapë motra, hapë. A të hapë, po të zhe ajo po me këndoj me kërcem, jo se e që kamerë, oh, po këta që... Po këta që na e rrute. No, i kore. Ja, i kemi në dehra. Ka ndalë për kafe këta. Shko. Tani ne do ikim nga këtu, do shkojmë në një vend tjetër, normalisht që në makinë, por çfarë po bën motra? Ja, po vjen palësyze, vjen palësyze, doli si dielli. Kështu që thash, unë isha lana del dielli, po shumë mirë ke. E tani dua t'ju them që ne do lëvizim nga këtu, do porosisim diçka, por do marrim një shoqe në telefon që të na i sjell trekën, sepse ne nuk mund të lëvizim nga makina dhe kjo që dihet. Kështu që shoha futi në burg. Po ikim, do marrim në telefon shoqen, do t'ju marrim dhe ju me vete ndërkohë që do i bjem shoqes telefon edhe të shikojmë çfarë do han për trekë. Kjo quhet burgi modern. Jemi në burgi modern. Dëgjova. Koha na u bë shumë e bukur tani. Ja na bie dhe dielli, ua, si do kemi me këtë si rrezë dielli do kemi. Tani motra ime do marrin telefon shoqen. Alo Elvi. Po, Anxhi. Përshëndetje. Përshëndetje, çfarë bën ti si je? Mirë, thank you. Jo na ka i mohabet me ty. Po, ma kalon. Elvi, çfarë bën? Hiç janë kafe. Çfarë bën ti? Mirë, jemi duke bërë një sfit, po do jemi gjithë ditën në makinë edhe na duhet ushqim, kështu që tani na duhet drejka. Okay, edhe çfarë do të sjell? Shikoj shoqja sa e gatshme. Pa e mbaruar muhabeti nga ti. Po shoqja me rrogë. Po. Atëherë, do na nuk e di na sill diçka që mund të ham për drek, po jo fast food, se s'po nahet fast food, as pizza. Okej, okay, do mendoj diçka të shpejtë edhe po. Okej, okay, as unë se di çfarë do të sjellësh, po ai më lër surprizë. Neve jemi këte nga Xhirua, do t'a shpjegoj pak më vonë, do të shkruaj me mesazh lokacionin. Okej, okay, mirë. Hajde, paçi. Ndërkohë që presim Elvin, shoqen, nuk e di çfarë mendon ti se do sjell Elvisa. Se di, Elvisa ka mendje çuditshme me një foto për vete. Unë mendoj që diçka me brum do jetë, se normal sup nuk do sjell, po të shohim. Me brum, se tash do bëjmë gjëra gjëza, çfarë është? Po s'kemi që bëjmë në makinë. Me brumë, tha, se puna saj, me atha faskën kemi, ne, tha. E djeta ti motër me që rinë të rëbaj më trajnë bashkë talit. Ha, ma suaj. Ishte njëra dhe shikon të e filë gjanë, këshu falë që arë thonë këtyre. Mm-hmm. Edhe tha, një person me germën atha do bëjnë një rrugë të gjatha, po do të shkoj rruga vaj, tha. Me atha, e keni kësu sa brenda në familje. Me ndoshu, po me a faskën dhe e kemi në të faskën është me... A ju të rezi të... Me fe, faskën. Faskën është me fe, në fe këtë tha me a. Jo se dhe. E kështu dhe punë Elvisës, të nga silë brumë. Se Elvisa e ka zemërën e madhe. Jo, po i thash jo pizza, jo fast food. Se di që mund të si. E jo pizza, që do ishte ide mirë dhe të nga silë të nojë noodles, me ujtë në zëjtë e ta banim këtu. Unë një fasule me mishë dhe shata, si do knaqës. Në më shmë qesh. Së shkeq. Le që jo se jemi në makinë, jo. Jo se fasule të zekë. Jo, motor, jo. Okej, do shihemi sa po shoqajme të na sjell drekën. Më duket se po vjen Elvisa, motor. Po, e pam, edhe ta shih, ta marrim drekën. Kemi Elvisa. Drekën të ngopeni, kam lë byrek edhe dhallë. Ju pëlqen? Më vati pak mendja që do ishte brumë, bravo Elvi. Me çfarë janë më? Juve ja u bleva. Jam bërek me gjithë dhe me spinach. Po nga një shishtë dhalë në kemarë, e më mirë. Më mirë se spiu nga dhalë i kësaj, do t'i dhalë në timë. Thank you. Hajde, soqë që ke, hajde. Paci. Tani, me je pak dhalë mua.
Kur s'ke t'ba në makinë. Po pse e tundash ta bë? Po duhet tundur dhalli, se në qofse nuk e tundash kështu, nge let në fund. Bërë se jam i ta me pipkë, kër i tundim atër e fut një pipkë për pasaj. Ta shi. Ta mi mund të ndalej këtu. Me gjithë dhe me qarë dojë është ti? Mere një të? Ta shdo me qarë është ti, qarë pa si brenda? Qarë është ajo? Byreçkë. Këtu janë dy me. E këtu janë pite dy. Qarë do pite apo byrek? Unë do a pite. E mi dhe mua një pite. Pite do. Po pse ka marrë nga dy kjo? Po se ka zemrën e madhe. Po se në qërë do bëhem i balë, do bëhem i da nga dy. Po miru një pite do. Merde, fa pite. Mirë dhe mojnë pite mjetë në. Këto janë, me, pite, janë me salame, me salcë kosi e ha? Po, e ha. Mos e ha e pite. Ma bere a udin pite, ma bere. E po në fakt byreku do bënte më shumë pite, kurse kjo pite janë nuk bën. Të shkojmë si janë. Të vaj mirë. E mirë? Okej, okay, dreka jonë është pite. Është me zalziqi kjo, a? Super e shishme. Ne do vazhdojmë të hamë drekën. E do shemi pak më vonë, base do bëj pak me kapun, do lue pak syt, pak buzët. Ti motra, je okej. Okay. Unë do lue pak më vonë. Shemi pak më vonë. Tani po ajrosemi pak dhe duat ju them që nuk kam pirë fare dhall, se nuk është që më pjet shumë, por do e pi pak më vonë. Dallë mos dej. Ndërkohë që ky ambienti është fantastik, ka pak muzikë, po nuk dëgjohet, shumë pak, shumë këndshëm. Edhe ja pritë të rrimë mirë dëgjohet. Ja, dëgjohet shumë pak. Edhe kjo natyra fantastike, koha na u zbukurua shumë, na doli tjetër. Ju duhet muzikë atë kur do bëjmë vallëzimin. Po mirë është këndë shumë ambient. Vazhdim të hapëm këta këtu e. Ne, në trashi fare, po qatë do bëjmë të 24 orë? Ja, do disinfektojmë të uaj. Në sinës, dishte kemë abetin time. Po qishte kjo me që nga bere? Si pasrem pak duart pas byrekut. Po ti themi mami të vetë marë qupën të pak të. Nga shkolla? Ne, të najsi edhe mami qupën. Po normal, e zalim do, do i marim telefon. Ja, i derë më i soqe. Okej, unë tani do bëj pak make-up. Dhe duat ju sem që kam marrë disa produkte nga një faqe Isart Cosmetic në Instagram, do t'ja u lek këtu tek YouTube linkun. Dhe kam marrë këtë paletën, është shumë e mirë. Ka ato ngjyrat e tokës, shikoj motra sa të bukura. Shumë të bukura. Po më do mlyesh në ditë me këtë. Do të lyej. Shikoni çfarë ngjyra të bukura që ka. Po motrën e ka lënë kështu si do bëjmë pak syt, gjithashtu Isart Cosmetic më ka dërguar edhe këtë panelin që unë do lyem dhe ju do ta shikoni. Mos e mirë që nga i përton, është si laps. Nga i plot. Po. Dhe gjithashtu furçat i kam nga bashkëpunimi i parë që kemi bërë me Isa Art, edhe më pëlqyen shumë furçat dhe vazhdoj t'i përdor. Janë shumë të mira. Tani do bëj bazën pak me këtë ngjyrën kamel këtu, është kësaj. Mi bë ato furçat e vitra me shkë marr këto të reja. Ti ja pun. Okej, okay, është kjo ngjyra kamel edhe mund të përdor pak edhe nga kjo e kanellës këtu. Do mlyesh si motrën? Të lyej, hajde. Ha më lyej si motrën. Do bëj pak kështu. Pak hije më vetë. Okej, okay, do lyesh vetë, po do lyej motrën të parë. Vetëm buzët kam. Të vë pak kështu nga kjo kanellë. Ja se më shkon të ngjyrat e tokës, më shkojnë. Parë kira ime thotë mund të bësh pikturë dhe siritan sot. Po. Ke gjithë hapësirë. Shumë pak të vura. Shka sa bukur? Sa bukur. Së kanë me në që kësu ndërsa arabi. Ta marrë dhe unë një kësu. Po e marrë një. Shumë. Duke të sësore, nuk bie kjo po shumë. Jo, shka sa mirë është? Lekës. Okej, po lëmë dhe bakun. Apo jemi në makina, rogo. Ta shumë me në foto aty për jashtë. Bëjmë foto makine, që këti? Ole, foto makine. Okej, unë po përdor një bazë pak më të lehtë si fillim. Edhe më pas do vë dhe un pak kështu. Nuk e di po do bëj panel apo vetëm rimel, si thua ti motra? Po sa më lehtë, sa më freskë. Mos bëj panel? Bëj vetëm rimelin më mirë. Po doja të provoj këtë të Isa Artit. Më bëj atë ansore, vetëm ansore. Okej, okay, do bëj një gjysmë panel. Ë, një gjysmë panelit shkon ti. Shikoni ngjyrat sa të bukura që janë. Sa na çon vjen. Edhe furça e bën shumë mirë sfumimin. Unë në fakt mund të shikojmë dhe këtu. O, e ka më mirë këtu.
A, po është me lek aty. Mja pëshqirane pasyres. Se e keme drit. Ashtu do t'a bëjmë. U, pas ka edhe një kështu, shikoja kjo? Gjyra e akullit. Po është për të vetla është. Jo, do t'a ve pak tu në fillim. Po më që janë tu tek vetla, jo. Po është vetla, së tek jo, këtu në fillim si kur e hapë syrin kjo. Vetëm këtu, në qoshja. Okej, okay, për paletën. Për shtypja ime është shumë e mirë, sfumohet, ka pigment, nuk është që bie poshtë dhe t'janë që e vure rea. Është godxha e mirë. Tani, do përdorim këtë penelin e Isart. Unë gjithmonë penelin e bëj me sy hapur, po thjesht e mbaj pak të fiksuar këtë pjesën këtu pa e të rrequr, se në qofë se e të rrishin nuk del mirë peneli. E mbaj thjesht këshu. Ja, thjesht këshu e mbaj që e fikson lëkurën në qofë se do që mos të bjerë peneli poshtë. Edhe ja, shikoja. Si është tani e bëj kështu një vis. Sa gjera di kjo maj. Se më se futësh brenda maj, e qëra jo, e bëm kështu dhe tani e mbush. Këtë shiko, akume... shiko e beri. Tani thjesht e mbush. Edhe peneli më duket shumë i mirë, të shojmë pak më vonë qofë se është dhe kundra ujit. Do ta provoj pas si ti e të tharë, do ta bëj pak me gishë këshu, në qofë se do dalë njëse jo. Në bëj e vijë këtu në. Jo, do ta provojmë këtu në syri, se ne dora zakonisht nuk do është që delë. Unë do vazhdoj, do bëj edhe syrin tjetër. Por këto penelet që janë këshu si lapsa, janë shumë të mirë për ju që jeni filestare, sepse e bëjnë shumë shumë kolaj peneli. Se më bëj një unaskë këtu. Bësh një unaskë. Jo, se pas e s'kemi me qëllam, s'kemi uj. Se të rëkushin të vogla, më të një unaskë me zimë, e kështë mësuar ke më të ratë të bëj një unaskë, shikoj, ma bëndaj mua këtu. E kështë mësuar në shkollë. Unë gjithmonë lyre pak edhe këtë pjesën këtu poshtë. Edhe ja u bë paneli. Mirë? Tani do lyem edhe pak sytë me rimel. Rimelin e kam këtë nga Rare Beauty. Është i Selena Gomez ky. Po më pëlqen se ky nuk më skuq syt motra, nuk më bën alergji. Duke qenë që tani është ftohtë dhe buzët na thahen, ka marr këtë nga Honeybee, është një lip tint me SPF 10, por është edhe blashë, mund të bësh edhe faqet edhe buzët, kështu që unë po e përdor për buzët, po. Shumë interesante. Unë e kam përdorur, është nga Honeybee, më ka pëlqyer, më zbut buzët, nuk më çan. Por mund të them që më është përmirësuar edhe ky herë pesë, ka vetëm 2 ditë që më ka dalë dhe pothuajse po zhduket. Dhe do t'ja ule linkun e Honeybee së Instagramin, në qofë se do një produkte nga Honeybee. Janë produkte shqiptare, por që në këtë një javë që po i përdor edhe larsin e fytyrës, po përdor kremin e djelit që e kam vendosur tani. Edhe shikoni sa healthy duket lëkura, nuk më dalin akne fare, sepse ka kremra që mua më kryojnë dhe akne. Për shtypjet e mia deri tani për Honeybee janë 10 nga 10, nuk e di po më kanë pëlqyer shumë produktet. Nuk është që po i bëj një reklam që nuk e di për çfarë. Ju e dini që unë gjithmonë përmend gjëra dhe produkte që ja vlejnë, nuk është që dua që të bëj reklama për gjëra që s'ja vlejnë, kështu që nga unë e keni rekomandimi 10 nga 10 për produktet e Honeybee, gjithashtu edhe për make-upet që bëra nga Isart Cosmetics. Tashi motra ma bëj një xhiro se e di që po plasat. Trasëm tani. Kjo është xhirua që po bëjmë, shikoni vjeshtën sa e bukur që është. Sa shtrihen ato me gjithë të mbaj motrës në fund. Nuk shtrihesh dot se, nuk del dot nga makina. Çna burgosi sot kjo. Sot jemi në burg. Çna gjithë. Ua, që ka për gjoli det, maj. Si det? Shiko si duket anë tenë, si me ishi, si det duket. E, me qanë gjyre ka marrë kësu, ua. Pse është bërë kësu me ti? Qanë gjyre është kjo? Ua. Ama shumë këndë, shumë, nuk e di ajo rara këtu në mes. Që nga tharë liqeni, motra. Po jo me këshu bëhet të një njërë pasere, gjatë dimrit. Ne po vazhdojmë po bëjmë qiro, dhe tani e ngrë mëngjezin, trekën, gjithashtu bëjmë make-up në makinë, kemi gjuar këngë. Dhe tani po vazhdojmë po bëjmë qiro, se s'kemi qa bëjmë tjetër. Ne do pijem vërdal për gratit, se kemi parë. Base do pijem do një kafe tjetër këtu në makinë, base do amë një bërësir këtu, base do shihemi në darkë, nuk e ditë fare, s'kemi asë një plan, këshu që shihemi pak më vonë bashkë. Këse ka polici këtu? Në ka merë një piko. Unë në daloj polici si ti zemë. Tani po më pa mua kështu me telefonin dorë mund të na ndaloj, kështu që duhet ta ul telefonin. Do dokumentat si ti them unë aty. Unë do të them nuk del dot jashtë, po bëjmë një sfit. Nuk del dot jashtë, ose marr ndryshe, nuk del dot jashtë. Ezën kapskë. Okej, jemi pas në vonë.
Tani u bën natë dhe siç mund ta shikoni, ne këtu kemi dhe Aiselin, sepse e solli nëna nga shkolla që çopardh dhe kemi marrë me vete që të bëjmë sfidën dhe do të ham darkë bashkë këtu në makinë dhe kemi vendosur të marrim sufllaqe, hamburgera, kështu që do t'i bijem tani në telefon një fast foodi special këtu në Pogradec dhe do të porosisim sufllaqe dhe kola, po. Djeri ti tani. Dhe porosit umbla sufllaqe, Aisel hamburger ti sufllaqe. Për të pirë. Qa do pini, maj? Unë do pim kola bashkë se ka marrë dhe gota plastike. A, e ke marrë tërta kemet. Ja ku i kemi dhe gotat. Një merë, mirë një kola, se dy bëhen shumë. Alo, mi mbërë, ma. Mirë, fatin dhe... me fast food special për flasë, apo jo? Okej, okay. Në regull. Atëre, dashur, ne të marrim për të ngranë. Duam du së flaqe, po, me të gjitha, po. Erdhja i së flaqe, dhe? Aja, që nga këtu. Sa kushtojnë thuaj? Sa kushtojnë ato? 7200. 7200. Okej. Okay. Juve ju bëftë mirë. Shumë faleminderit. Gross. Mirupafshim. Gross na. Okej, okay, atëherë do ndajmë këto. Ai si ka hamburgerin, urdh do të keqen mami se të ngordi për bukë kjo. Ka 2 orë çupa në makinë që rri këtu. Kurse ne kemi një 10 orë. Po trashëm, çfarë jemi bërë si të fjetur. E jo që më ka thënë undëta? Më duket se motra ime u sëmur që sot po rrim në makinë, kështu që nëse jeni deri në kjo pjesë e videos na bëni një like për motivim, edhe për këtë sakrificën që po e bëm për ju, sepse këto video targetuese dhe sfida dhe challenge që bëm vetëm për ju, por sigurisht edhe për vete se na pëlqen shumë targetohemi. Po mendoj natën që është e ftohtë. Motra, si mendon ti, po të bëja vlogje un për shembull apo më mirë sfida? Çfarë të bëjmë? Vlogje për shembull uçova, ngra bukë, lava syt, kështu. Pëlqen apo? Jo më dhe sfida të bukura, po janë më çik kështu. Me piper të kuq. Gjithsesi, nëse ju doni që ne të xhirojmë ndonjë vlog, se si e kalëm ditën, se ku shkojmë, se çfarë bëjmë, çfarë gatuajmë, na lini një koment që duam vlog, edhe pse jo, mund të bëjmë ndonjë vlog, edhe pse unë kam thënë që nuk i kam qejf vlogjet që ti xhiroj vet, por ti shikoj të tjerët kam qejf. Tani po, se e kalëm ditën, e ke fjalën se kalëm ditën, unë si e kalon ti, do me krahasimin. Po mund të bëjmë një krahasim. Për shembull, nana me fëmijë dhe një pa fëmijë. Pa dishti ditën time. Ke ndonjë vend aty ku mund ta veshësh? Gëzuar. Gëzuar. Pa me çik dallun këtu që ngeli nga që parë ta pi natën, atë mos ma pi. Anzi do zhvet natën e do pi dhe. Ja, gura këtu këta anë, mund ta vesh dhe ti anë, sa ti e krau jesë. Ku e ka pi rumë kënë me, mos kam. Që mos kja ty mos kërën e qesja, se unë e kësha këtu brenda. Së të ka dhe në? Kam. Të mbaraj më të rasim gërën i këta e dhe hajë me të timin. Ja, të nga shpite shpite, unë të më ngriu. Oke, okay, unë po e kafsho njërë se, po ma e që. Edhe mishë i pjekur shumë mirë. Këta i bëjnë shumë të mira. Unë suflaqe ti ha vetëm do njerë kur më shkon mendja për suflaqe, por në Zvicër nuk gjeja, nuk e di, ishte një në Zyri, ishte shumë larg shpistime, ishte rrethyer larg, por aty ku isha unë nuk kishte suflaqe, në base tani mund të ketë, por aj sa isha unë s'kishte. Tu marrë një patate. Me një patate. Ne po vazhdojmë të ham, sepse duke ngra nuk flasim dot normalisht. Gjithsesi kjo ishte darka jon, gëzuar edhe një herë me kola. Dhe bash do shihemi pak më vonë, nuk e di do bëjmë xhiro, do flejmë. Trokite apo strokate. Kemi dhe batanie, do t'ja tregojmë pak më vonë, e kemi në makinë. Edhe do flejmë grot kë ngrot kë pas. Sot do kthehemi si pemë vitiriu, duket. Dëgjove? Kalkan do bëhemi. Kalkan, kalkan. Ja do hapim pak të ngrotat. Okej, okay, shihemi pak më vonë. Tani e mbaruam suflaqen, edhe ishte goxha e mirë, na ka shijuar shumë. Dua t'i tregoj pak batanie që do mbulojm tani se me vërtet tani u errësua as natë edhe me vërtet që është shumë ftohtë. Po vetëm po vetëm kemi batanie më. Është shumë e madhe. Kemi tjetrën. Ah, kemi edhe tjetrën. Po. Mirë. Për momentin nuk është se dua, po ti mbulo për vete, më që u plevitose. Ma pas ka ardhur me xhinse ti. Ku jeti këtu shtavi me xhinse? Jo, vishtu da të trasha, kështu si puna ime. Ne tani do bëm një gjiro, kështu që Angji na bëm një gjiro në qytet, dhe pasaj të flejmë. Do t'i madhë, do që dite njës dhe thamë ka i kurmendja këtyre me batanije. Të jesh youtuber e sfit më vete, sepse ja vin këto video që janë super të çuditshme dhe shumë sfiduse. Po zë edhe shif, po zë shikojnë që këshim. Po, ja që tregoj pak edhe nga qëndra e qytetit tonë. Nuk është që duke në shumë gjara, se ne jemi në makinë, kështu që... Po, është sheshi të rëndafilave. Po, është sheshi, po e të makina duke.
kështu është kur jemi të dënuara që të mos dalim jashtë, do të tregoj vetëm kështu gjëra koti. Gjithsesi po bëjmë një xhiro. Tani ku po shkojmë këtu o motra? Jemi të zgjidhim në vend ku do flejmë apo do flejmë së rrugës ne. Aty ku kalojmë makinat, na marrim kështu përpara. Ja këtu mirë që. Ja të gjejmë një vend të qetë këtu. Andaj është liçeni. Atëherë këtu jemi afër liçenit. Ka edhe drita që qurë shkencëm. Mirë që janë ka këtu me drita. E ja ndalo këtu. Këtu mirë është. Po këtu e zuzë, do futem liqenë, po pritë, që ti jemi përbalë me liqenin. Ti e ka liqenin që këtu, duke liqenin e bëjtë. E ka, po, sa bukur, ja. Ha? Ndë, po. Ja ku është liqenin këtu. Duke të bukur. Ne dorim në kjo pjesa këtu. Ja shiko ka ndë, sa bukur duken. Shumë bukur. Të të më bakë më sa shkoj njërë, zë tërpizotin. Shushë këta njërë të më bata një. Motra, keftota, aj si mbulov. Oj, më ka zënë koka, di që amë, më flije gjumë të ashtë, mamaj, më më kaloj orari, unë dhe të dhe flije gjumë, rëva ti një më dhjetë. Të shikoj, mos kemi në parë sa mole ujdo, që të pish në një apje për kokën. Po talë e se? Po. Si, po talë e? Po. Për zoti, mamë. Nuk ka. E shë ka gjithu belaja. Okej, okay, ne tani jemi këtu në krotkë. Edhe me të vërtet që kjo zvida shumë e bukur, nuk e di sa do rezistoj. Por... Ata ndesh këtë kondicioneri dalit, ndesh makinë, ndesh kondicioneri, se nuk shtyhet kështu. Por do ju updateojm pak më vonë sërish se çfarë po ndos këtu në makinën tonë. Si fillim ne do ngrohemi pak, edhe do luzim ndonjë lojë, nuk e di çfarë loje, do shpikim ndonjë lojë që të rrim këtu në makinë derisa të na dhërë qumi. Ha, më jap edhe kontakt. Është. Pse vjen ti? Ta një apim të ngrota të themu, fiki me dritëve dhe flemë, si su ati mundra. O, oh, sa mirë. Qarë bërni me? Muaj? Qarë bërni me? Bjera. Po ku bërni muaj me blokuar unë? Do të kone gjatë gjesë në zërë gjumit ashi. Unë ta të regova të me fasë këndu që parë. Ai, tregoj ti tash i tendër motor. Un do them një gjagjës, një zisk, një qesk. Oi, gjagjës a model 56. Po shkruaj këto gjagjës a motor, një zisk, një qesk. E bëni e kuçkë në gëmushk. Po çike këto më? Çfarë është një zisk, një qesk? Po, se mbaj mend tash. E pa pra gjë. Mos fasu liçka. Jo. Një zisk në një qesk. Një zisk në një qesk. Manafera? Jo, e shikon, edhe se di edhe thua që shkri. Po e bajnë në të ka që gjë a gjë, që atë me po se e ka varuar. E po e gjë i përgjë që në ti. Një zisk në një qesk. Po syri me dhe është? Jo, gështenja. Gështenja? Më këshu e di, po në basë e kam kapin. Aj, dhe qa fëte këtë një zisk në një qesk në gështenja. Atër, do t'a bëm kështu. Një zesk në një qesk, unë e di si gjatë gjatë, po më mendoj që është gështenja, më komentoni ju se qëfar është, pra një zesk në një qesk, qëfar është përgjigja. Kështu që përrezim komente tuaja. I, po kalonë ca njërës, po në shikojnë neve u të program e ti. Po atë të do themi s'kur ishte në atë, s'o bëjmë s'kur ka njërës. Tani, a i seli në ka zënë gjumi dhe nuk duket. A me zonë akute që për. Shikoni ku është ajsi. E ka shumë të trashate që është veshur dhe nuk donte që të mbulohej. Edhe ne jemi gati për të fjetur. Kështu që do shemi pak më vonë nga mezinatës mbas se ose e në mëngjes të shojmë kur do shemi. Për tani natën e mirë dhe mos harroni të bëni like në video. Moj mua pa më mbile si që ka të vazhdojnë. E, unë vdicja. Mirë pafshim natën e mirë. Mirë pafshim. I janë duke në apartë sa njërës, shikoni, kaluan ande. Ishte një qift me qenin. Në tani me dënatë se e dhe qenin. Në që s'ka faj se qenin basa e ben në shpi. Bashdo shihemi në një video tjetër. Pacim!